Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelët me titullin Merret vendimi, negociatat në 2019-ën, zbardhen kushtet e Bashkimit Evropian. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian vendosin kushte për hapjen e negociatave me Shqipërinë në 2019-ën. Rama, morëm datën. Basha, duhet kthes. Një opinion nga Presh Zogaj mban titullin Kushtet më mirë se negociatat të hapeshin sot. Një opinion nga Gens Burimi, refugjatët pikpyetit mbi Shqipërinë para samitit të 28-29 qershorit. Një opinion nga Romeo Gurakuqi titullohet Ju që nuk keni lidhje me mëkatet e kupolës socialiste. Racizmi në Shqipëri më i egër se në Greqi. Çipi letër Vasilit, këtu të ngatrojnë me LGBT-n. Regjisori përgjigjet aktorit pas deklaratave në dëgjesat me Veliajn. Artistët, Furxhiu dhe Luarasi amanet për teatrin. Librat e dëmtuar, emergjenca në bibliotek, Persida Aslani, ekspertizë për përgjegjësit. Raporti sekret, Llambi Peçini, miki Mehmet Sheut, në zyrë me femra të dyshimta. Dokumenti pas vdekjes së Mehmetit, grindje mes çamve dhe çobanve. Të kërkuarit për 3-4 milion eurot, me licencë për transferta jo bankare, dyshohen edhe për dy dërgesat të tjera. Kalendari, infermierët, dalin datat e provimit për licencën. Kryeprokurori Arta Marku e zhytur në kredi, për ballë vettingut më tre korik, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Brukseli, Shqipëria hap negociatat në vitin 2019. Dokumenti, Këshilli Evropian, veting, luft krimit dhe korupcionit. Rama, Shqipëria ja doli, luft avion. Bushati, bastet e spekulantëve nuk dolën. Basha, edhe vitin arshëm si sot, vendimi do tjetë refuzues. Kapja e 3.4 milion eurove, pronari koncesionarit, pati dy ngarkesa të tjera. Të arestuarit, parat të kushërinjve Vladi, nisetimi pasuror për porositësit, eurot e pa deklaruara rrue në bankën e Shqipërisë. Çlirim duro, kuotat në Universitetin e Tiranës, nuk ka ndryshim tarifash, më shumë interes për informatikën dhe drejtsinë. Drejtori kurikulës, cilat janë degët më të kërkuara, 5.525 vende në bachelor. Kalendari plot, zbardhen datat e provimit të licencës për infermierët. Nga Fatos Çoçoli botohet opinioni ditës me titull Ofensiva e paras kriminale. Nga Recep Qosja, ekskluzivisht për gazetën shqiptare, Bashkimi Evropian dhe korrupsioni në Kosovë. Rrëfimi e dëbuan pas 24 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Emigranti nuk pash as vajzat. Pensionet të dy punësuarit, detyrimet për kontribute dhe përfitimet. Debati mes artistëve, Kastriot Çipi Laert Vasilit, këndruar 3 herë parti. Pas përmbytjes, drejtoreshe bibliotekës, uji 2-3 cm, 13 metra poshtë nën tokë, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë veçon titujt Bashkimi Evropian kushtëzon. Me Shqipërinë do takohemi në qershor të 2019-s. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian arritën dje në mbrëmje një formulë kompromisi që negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë do përcaktohen pas një viti. Joja e Francës dhe Hollandës përballë pros gjermane. Zbardhen 9 kërkesat e Bundestagut për vendin tonë. Kolapsi i gjyqësorit treguesi i dështimit të reformës. Reforma në drejtësi e dështuar. Vetingu është selektiv dhe i ngadalt. Kanë kaluar afatet kushtetuese për të krijuar institucionet e reja, si Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Komisioni i Emërimeve në Drejtësi, struktura pasueshme antikorrupsion. Ambasadorët përgjegjës direkt për krizën. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin Rusia dhe Serbia humbën luftën kundër 4 futbollistëve shqiptar. Nga Klajda Gjosha, ish ministre integrimit, arsyet e revoltës së antarëve të Bashkimit Evropian me qeverinë. Milionat në Toyota Yaris, balla, të njëjtën kam surprizë për Bashën. Reagon Paloka, mos haro dhe avionet e drogës dhe xhafën.
Ekspertët e Fondit Monetar Ndërkombëtar japin alarmin. Detyrimet e prapambetura dhe angazhimi i PPP-ve, partneritetit publik-privat, me vlerë 1 miliard euro, rrezik për stabilitetin financiar. Ministria Financave, buxhetit të shtetit i mungojnë 50 milion euro në 5 muajt e parë të vitit, ja institucionet që mbajnë përgjegjësi. Dr. Hubert Weber në Tiranë, ish presidenti Gjykatës Evropiane të Auditusve dhe një nga artusit e deklaratës së Limës, viziton kontrollin e lartë të shtetit, takime me Ruçin, Metën dhe Leskajnë. Intervista, Koço Kokdhima, kampanat e Bashkimit Evropian për krimin dhe korrupsionin bien për klasën e vjetër politike që sundon në Shqipëri. Bllokimi i kushtetuses, marrëveshja e detit, OSBE-ja dhe reforma zgjedhore. Kampionati kombëtar i notit për fëmijë. Sot mbi 12 ekipe me mbi 200 notar nisin garat në pishinën 50 metra të ka kuadromi Tiranës. Presidenti Çiraku, veprimtaria ndërtur brezat dhe ne shpresojmë për rekordet të reja. Mozaik dhe aktualitet, profesor Kabo, amaneti Luarasit për godinën e teatrit. Viktor Bakillari, mes tërmizave të gjusore të Shqipes. Mestanu Janiku, komandanti që asgjësoj milicët e Merlikës. Fanoli për poetin Lame Kodra, njohësin e 14 gjuve. Mjekësi, kafeja, kujt i bën mirë dhe sa duhet të pini. Përdorimi birës dhe pse fast food shkak për hepatit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, Rama dështon sërish, shtyhet me një vit hapja e negociatave. Ministrat e Bashkimit Evropian nuk bien dakord për Shqipërinë. Kryeministri dhe ministri jashtëm e shesin dështimin si sukses. Kushtet e Europës, Bashkimi Evropian, kusht reforma zgjedhore, luftë krimit dhe korrupsionit. Negociatat brenda vitit 2019. Bashkimi Evropian publikon raportin me 10 konkluzionet për Shqipërinë. Andi Bushati sjell intervistën Rama bëri minimumin e mundshëm. Është një intervistë e Andi Bushati dhe në gazetarës Lindita Bushgjokaj. Sekuestrimi në kërkim kushërinë Elvis dhe Alfred Vladi, pronar të 3.4 milion eurove. Vazhdojnë protesta për parim Kabo, turp për qeverinë nëse shembet teatri kombëtar. Intelektualet i bashkojnë protestës së artistëve, aktorët për kujtimore çdo natë për themelusit e teatrit. Emra, tokat e zëna, 530 pronarët që marrin kompensim. Publikojnë emrat e rinj të pronarëve që marrin shpërblim. Përfituesit në qarqet Tiranë, Elbasan, Durrës dhe Shkodër. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Koha Jonë në faqen e parë sill titujt Negociatat nuk jepen. Opozita, qeveria dorëheqe. Lulzim Basha, koha për veprim kundër qeverisë. Të shpëtojmë nga krimi qeveritar. Petrit Vasili, tani duhet të largojmë Edi Ramën me çdo kusht. Bashkimi Evropian shtyn me një vit vendimin për Shqipërinë. Reforma në drejtësi e paplot. Luftoni krimin e organizuar, korrupsionin në nivelet e larta dhe trafiqet e drogës. Kryeministri Edi Rama, reformat tona dhanë efekt. Bashkimi Evropian na vlerësoi, fituam. Grida Duma, Kryeministri Rama e humbi shansin, koha e qeverisë së tij ka mbaruar. Ish Kryeministri Berisha, dështimi turpshëm i qeverisë me hapjen e negociatave. Presidenti Meta pret fëmijë shqiptar nga Medvegja. Qëndrimi, kryemadhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, loja e qeverisë me refugjatët është në kurizë të shqiptarve. Sherri për eurot, balla, të njëjtën surpriza në kuvend, paloka, Toyota të la rrugës. Vizita në Washington, Damian Gjiknuri, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndihmë për reformimin e sektorit hidrokarbur. Rusi 2018, Franca dhe Danimarka kualifikohen me zvërshëllimash në grupin C. Argentina kualifikohet me zdrithërimash, e ndimon edhe Kroacia. Ndeshjet sot, Kore e Jugut Gjermani, ora 16, Meksik, Suedi, ora 16, Serbi, Brazil, ora 20, Zvicër, Costa Rica, në ora 20, është diçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Koha Jonë. Gazeta Mapo, vendimi i Bashkimit Evropian, negociata me kushte pas një viti. Franca, Holanda dhe Danimarka votuan kundër hapjes së negociatave në takimin e Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme në Luksemburg. Kërkohet më shumë progres në çështjet kyçe, si lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit.
Johannes Hahn, rrugëtimi drejt hapjes bisedimeve në qershor 2019 është i qartë. Edi Rama, Shqipëria ja doli të marrë datën për hyrje në portin e Europës së Bashkuar. Opozita, fatkeqësi kombëtare, Rama të ikë një orë më parë. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Përballë me kundërshtarët është diçitura e karikaturës në numrin e sotëm të gazetës Mapo. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaze, titullohet Si mund të hapen negociatat për një shtet pa pushtet gjyqësor. Toyota 3.3 milion euro, në kërkim porositësit, kishin licencë për transferta jo bankare. Pas sukses, kontrollet për arrestimin e dy të kërkuarve, Alfred Vladi dhe Elvis Vladi, kushërinj me njëri tjetrin. Ata porositën ngarkesën e automjeteve në të cilat u zbulua sasia e madhe e parave. Universiteti i Tiranës nuk ka akreditim, maturantët dhe studentët në panik. Drejtuesit më të lartë të Universitetit të Tiranës thonë se nuk ka vend për të shqetësuar, por për këtë argumenti e vërtetë është se në Universitetin e Tiranës problematikat janë thelluar dhe më shumë. Rënimi i bibliotekës, përmbytja e librit, Persida Aslani kërkon dy biblioteka të reja. Emërimi, Kathleen Cavalets, ambasadorja e re e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zëvendës ndihmës sekretarja për zyrën e çështjeve evropiane dhe euroaziatike në Departamentin Amerikan të Shtetit, delegate përhershme në misionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në UNESCO, në Paris dhe ka shërbyer edhe në Ukrainë, Rusi, Rumani dhe Brazil. Nga Anjeza Xhaferaj botohet komenti mbi koalicionin Partitë Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim. Një koment nga Joseph Ny, Revolucioni i Informacionit. Për lotet Bujar Kapexhiu, kur lexonim dhe rebeloheshim për teatrin me Vangjush Furxhin. Në mbrëmjet gazetës Mapo sot është suplementi Mapo Ide. Nga Gerti Sqapi botohet artikulli Transitologjia, një kritik antiteleologjike. Nga Leonora Laçi, të vëm kujën për libra dhe veten, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Dita qelet me titullin Shqipëria merr datën e negociatave. Pozitiv apo negativ vendimi i dieshëm i Bashkimit Evropian për Shqipërinë? Është kryeministri fajtori vetëm për shtyrjen, si thotë opozita, apo kompensimi shtyrjes me caktimin e një date fikse është në të vërtetë lajm i madh që Shqipëria priste? A respekton vendimi edhe ekuilibrat politik të Bashkimit Evropian dhe lobimin kundër Shqipërisë? Apo kaosi evropian fitoi mbi aspiratat ballkanike? Dy analiza dhe të gjitha detajet mbi ato që u than dhe ata që nuk thuhen mbi prapaskenat e një procesi të lodhshëm, por pa kthim. Hetimi tronditës, apo na vjedh dhe operatori shpërndarjes energjisë elektrike me faturat e energjisë? Llogaritë pandershme mbi kostot e energjisë. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike arkëton nga shqiptarët 10 milion euro më shumë. Çfarë dëshmojnë të dhënët e një investigimi mbi atë që po ndodh për të tretin vit radhazi dhe në mënyrë të heshtur me faturimet dhe arkëtimet. Nga Arben Duke vin vargjet Akademia Shpifjes dhe Gënjeshtrës. Hetimet, nga erdhën thasët me para të Toyotas. Maturantët e pakënaqur, emrat e 2231 kandidatëve që garojnë në korrik për licencën e infermierit. Zbardhen data dhe oraret në të cilat duhet paraqitet secili prej këtyre kandidatëve për të zhvilluar testimin e informatizuar. Nga Muharrem Xhafa botohet artikulli Replik, epokën e Enverit nuk e nxë një rrugë. Nga Limos Dizdari, një monument arti vital kaq pranë Europës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Bashkimi Evropian, një vit të afat Shqipërisë për arrestimin e politikanëve, ministrave dhe ish-ministrave të korruptuar, si dhe për ngritjen e byrose timore dhe strukturën e posaçme antikorrupsion. Reagojnë Edi Rama dhe Ditmir Bushati. Shqipëria ja doli të marrë datën për hapjen e negociatave, u vlerësuan reformat. Thellohet skandali, Basha email deputetëve gjerman për kapjen e parave në Toyota Yaris. Balla paralajmëron surprizat e njëtën. Akuzat për 3.4 milion euro. Fatos Klosi, japse nuk mund t'i besohet Ulzim Bashës. Partia Demokratike ka zgjedhur Baltosjen si strategji politike. Skandali me dosjen Hajdari. Mister biseda e Zenel Nezës me Sali Berishën. Izetaxhia vihet në kërkim të regjistrimit. Meta dështon sërish takimin Rama Tsipras. Presidenti shton kushtet për firmosjen e paktit me Greqinë. Marrëveshja e detit drejt shtyrjes.
Vetingu alarmon opozitën. Vasili sul frontal ndaj Romana Vlahutin. Basha lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër reformës në drejtësi. Artamarku futet në Veting. Më tre korrik seansa dëgjimore. Inspektorati i Lartit deklarimi dhe kontrollit pasurive, raport pozitiv për pasurinë e kryeprokurores. Raporti kontrollit të lartë të shtetit, reforma territoriale e dështuar, bashkit 20 milion euro detyrime të paarkëtuara, rriten borxhet ndaj privatit për punët publike. Përmbytje bibliotekës kombëtare, drejtoresha, godina jashtë çdo standardi, akademik dhe shkrimtar, ky është turp i madh. Një koment nga Kastriot Aliej mban titullin Politike e opozitës në le jashtë dyerve të bashkimit evropian. Nga Besi Bekteshi, bash baba Leoris i humbur çfarëdo që të ndodhë me 28 qershor. Nga Riza Hoxha, autostrada e kombit, domosdoshmëri ekonomike për gjithë rajonin. Cia, si hynin spiunët në Shqipëri gjatë regjimit komunist. Agentët synonin zonët veriore për të mbledhur informacione, janë titujt e faqes së parë të gazetës. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt data zyrtare në qershor të 2019-s. Brukseli cekton datën për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Nga Pëllumkulla botohet artikulli Erë mbar për teatrin kombëtar. Nga Lorenz Vangjeli, sa kushton një zgërdhirje në parlament. Nga Mero Baze, Shqipëria dhe Maqedonia kanë marrë datën, Berisha dhe Gruevski mandatën. Rikualifikimi diplomës ul paga dhe kthen në bankat e shkollës 4000 infermier. Greqia, investuesi më i madh në Shqipëri, në vend të dytë Zvicra. Kastriot Çipi sulmon Laert Vasilin. Shumë nga ne kanë dëshirë të rrahin. Kujdes se mund të degdisim prapë në Greqi. Mos u merr me ne. Fatos Lubonja, si o që qafe Aleksandr Frangaj, dy bashkëpronarët e klanit me ndimën e Berishës. Ne që punonim aty, heshtëm. Historia prekse e shqiptarit, pas 24 vitesh në New York, e hipi në avion për në Shqipëri, pa përshëndetur dot as vajzat e veta. Antena brenda familjes, Fevzo entuziast për vendimin e bashkimit evropian, më kanë dëgjuar mua, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, tre shtete i thonë jo negociatave të Shqipërisë. Gjermanët nuk tërhiqen, Rama kërkon refugjatët në këmbim të negociatave. Partia Demokratike i përgjigjet Ballës, Paloka, dy pyetje për dërkusin e dhjamur me paratë e drogës. Kryemadhi, loja e qeverisë me refugjatët është të rësisht në kurisë të shqiptarve. Nga Petrit Vasili vjen prononcimi me titull Vlahutin, çirake e Ramës e fshehu që reforma në drejtësi ka vdekur. Bomba velia e Ramës në sheshin Skënderbej do të thërmoj bibliotekën kombëtare. Ish presidenti Gjykatës Europiane të auditusve viziton kontrollin e lartë të shtetit. Dr. Hubert Weber është një nga hartuesit e deklaratës së Limës. Nga Petraq Milo në rubrikën Forum bëtohet artikulli një analizë krahasuese e pasurisë së vendit tonë. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, Instituti Sigurimeve Shoqërore, nisi indeksimi pensioneve, por nuk rriten kompensimet. Jo të gjithë personat që mbushin moshën e pensionit marrin pagesën me njëherë. Buletini tatimeve, si llogariten kontributet për të dy punësuarit. Rregulloria e re, qiratë tokave shtetërore, jo më nën kontraktime dhe tjetërsim të përdorimit. Procedura e tenderimit, strategji e zhvillimit ekonomik 2020-2025. Ministria e Financave do të pajtoj konsulent. Investigimi, vendim absurd i Ministrisë së Arsimit, ulje pagash dhe zhvlerësim diplome për infermierët. Kostoja e jetesës, Tirana me shtrenjta në rajon. Euro e merr lehtë veten, stabilizohet kursi. Tre shtete thonë jo. Letra pro Shqipërisë, eurodeputetët, hapni bisedimet. Ministri Kocias, mos hapja negociatave sjell destabilitet në rajon. Kodi zgjedhor, kreu i SBE-s, një grua kryeministre në Shqipëri. Një opinion nga Ylli Manjani mban titullin për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë, që nuk janë emra pesticidesh. Nga Resmi Osmani, një kujtesë për 27 qershorin. Nga Maksim Sinemati, Turqia, një vend i ndar apo i bashkuar. Behar Gjoka, prangimi politik i letërsisë. Mjafton të kesh qenë në burg për të shpallur gjeniu i letrave.
Klubi Ballkanit, nga Ylli Dylgjeri, botohet artikulli, në fillim thahet truri, pastaj thahen librat. Nga James Pettifer dhe Miranda Vickers, sfida e ruajtjes së trashëgimisë çame. Këshilla mjekësore, këshilla speciale për të kuruar diabetin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard qelet me titullin Bashkimi Evropian thot jo. Tymizi për negociatat. Vendimi për Shqipërinë shtyhet në vitin 2019. Dokumenti i Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Nevojitet më shumë progres me reformën në drejtësi, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Festohet humbja, Rama, pas 72 orësh mes dallëve të brendshme të Bashkimit Evropian, Shqipëria ja doli. Vasili, kryeministri, fajtori i vetëm që na la jashtë Evropës. Cilësia e jetesës, raporti Komisionit Evropian, shqiptarët të fundit në Europë në të gjithë treguesit. Intervista, nën kryetari Partisë Demokratike dhe sekretari përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Paloka dhe Brahim Llari flasin për negociatat, përgjegjës Rama, nuk u plotësuan kushtet. Një opinion nga Ndriçim Emeti mban titullin Infermier pa diploma dhe justifikimi pa përgjegjësi i Ministrisë së Arsimit. Përmbytje bibliotekës kombëtare, presidenti, masa urgjente që situata mos përsëritet. Aslani, presi me ekspertizën. Rasti 3.4 milion euro, flasin ekspertët, kanalet e prurjeve informale ndikojnë në vlerën e euros. Komisioni kualifikimit, Arta Marku hedh hapin e radhës për prokurore për hershme, do kaloi në sitën e vetingut. Problematikat, reforma e pensioneve e lalierit lë të moshuarit me gisht në gojë. Protesta ndryshe, Kabo, regjizori Mjalu Arasi më kalëm në manet, mos prishet godina teatrit. Shëndet dhe estetik, çfarë është intoleranca ushqimore dhe si duhet veprojmë për ta mbajtur nën kontroll. Dobit shëndetësore të bukës së Misrit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi në faqen e parë sjell titujt, dështimi është i Edi Ramës. Bashkimi Evropian, krimi, droga dhe korrupsioni shtyjnë negociatat me Shqipërinë. Lajmi keq për Shqipërinë dhe shqiptarët nga ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian. Kjo mazhorancë po i largon vendin nga Integrimi. Vetëm largimi Ramës dhe bandës në qeverisje afron Europën. Petrit Vasili, Edi Rama është fajtori i vetëm që na la jashtë familjes evropiane. Klajda Gjosha, humbje madhe për vendin, qeveria shqiptare pa kredibilitet. Kryemadhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, takim me ish kongresmen të rëndësishëm, loja e qeverisë me refugjatët në kurisë të shqiptarve. Endrit Brahim Llari, Rama po hedh paratë pista në treg, po shkatron ekonominë. Sekuestrimi 3.4 milion euro, qeveria e lidhur me krimin organizuar. Një koment nga Ylli Manjani mban titullin Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk krijohen, të na rrojë rilindja. Përmbytja e bibliotekës, apeli presidentit Meta, institucionet përgjegjëse të marrin masa urgjente, të ruhet pasuria e kombit. Raporti cilësisë së jetës, Komisioni Evropian, Ballkani mbetet pas Evropës, shqiptarët më të pakënaqurit. Indeksi kostës i jetesës, Tirana kryeqyteti më i shtrenjtë në rajon, edhe Sofia me Bukureshtin kanë çmimet më të lira. Enti Rregullator i Energjetikës pranon shkeljet, si po vidhen qytetarët me faturat e energjisë elektrike nga operatori shpërndarës energjisë elektrike, konsumatorët pa mbrojtje, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Argentina bën për spital Maradonën. Messi dhe Rojo vullosin kualifikimin mes dritërimash, legendës i bie të fikët. Në një set fotografishe vjen në gjithë kronika, Maradonës i bie të fikët në fund të pjesës së parë, e nxjerrin duke mbajtur për krahu nga stadiumi. Mjekët i matin tensionin dhe i kërkojnë të largohet. Ai rikthehet në pjesën e dytë dhe feston kështu pas golit të Rojos. Do ndeshen me Francën, Messi, Zoti ishte me ne. Lëv kthe në Ozilin, Gjermania ime shënon më shumë se një gol. Brazili ndryshon strategji, Tite, Serbët janë shumë të gjatë. Shqiptarët paguajnë gjobat, Berami, nuk e bëjmë më Shqiponjen. Bastet, tani favorite për kupën e botës është Spanja. Në këtë speciale për kampionatin botëror të futbolit, jepet dhe kalendari për ndeshjet e ditës së sotme. Serbi-Brazil, ora 20, Zvicër-Kosta Rika, ora 20. Korea e Jugut Gjermani, ora 16, Meksik-Suedi, ora 16.
Gjithashtu jep edhe kalendari i ndeshjeve për ditën e nesërme në këtë speciale. Mëtej në faqen e parë të gazetës Panorama Sport vijojnë titujt e tjerë. Skënderbeu shet Jamesin për 200.000 euro. Sulmuesi transferohet te Çabala në Azerbajxhan. Taka i mban 25% të kartonit. Të kujt, Partizani firmos me Hilën, pritet edhe një Kosovar. Ekskluzive, çmendet Kuksi, Gati dhe dy sulmues të huaj. Në Shkodër, kaos të Vllaznia, Ademi replikon për të fortët. Vjen një Kroat, Laçi gjen zëvëndësuesin e Reginaldos, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetëve që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju luftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu diçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do stoj Regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.